Qëllimi i protestës është paqësor, ka për qëllim që ta ngrisë zërin ndaj vendimit të ZRE-s, po dhe ndaj heshtjes së qeverisë së Republikës Kosovës për mos gjetjen e mundësisë, mos ndërmarrjen e masave ose të mundësisë për ta mbështet, për ta subvencionu, apo ndonjë mekanizëm tjetër të cilën do ta kishin gjetur së bashku me ZRE-n që t'i mundsojnë biznesit në një fazë të tranzicionit, siç i kanë mundsuar të gjitha vendet e rajonit, po edhe vendet e Evropës për me kalu në tregun e lirë. Bizneset janë duke u sfidu nga ky vendim, prej një qershorit janë duke u furnizu nga Keku, si furnizuesi i fundit, që ka obligim ligjor, sot ishëm në takim me zyrtarët e Kekut, ata u deklaruan se 60 ditë do ta furnizojnë pa ndërprerje biznesin, si furnizuesi i fundit, dhe që në fundit e kanë obligim ligjor me furnizu. Ka edhe Keku është sfidu me këtë vendim, për shkak se edhe për ata ka qenë një vendim i shpejt, nuk kanë qenë të përgatitën dhe ende kanë, si them, sfida logjistike për mi gjetë se kush janë konsumatorët dhe mi ofru mundësinë e lidhjes së kontratës si furnizuesi i fundit. Përkundër kësaj, ne kërkojmë nga Qeveria e Republikës Kosovës që të reflekton kuptimin pozitiv, ta ndihmoj biznesin, ta ndihmoj ekonominë e vendit, mbrojë qytetarin e Republikës Kosovës, duke ju dhënë edhe një mundësi për me shtyr një fazë kalimtare prej një viti derisa të përgatitet tregu, më pas përgatitet biznesi, po edhe qeveria bashkë me Ministritë Përkatëse ta përgatitin një paketë ligjore që përcjell këtë fazën e tranzicionit. Ende nuk kemi, ka shumë biznese që s'kanë marrë oferta, ka shumë biznese që nuk janë njoftu për Kecit ose Kekut që janë në tregun e lirë. Është një shqetësim shumë i madh se si është duke shku ky proces këto ditë për daljes në tregun e lirë. Kështu që në rast se nuk reflekton qeveria, ne do detyrohemi me dalë, nuk është dëshire joni apo vullneti joni me dalë me protestu, mirë po këtë e bëjmë për shkak gjendjes në të cilën është ka ardhur biznesi, të cilën e ka kriju ZRE-ja me vendimin e vet kaq të shpejt për me dalë në tregun e lirë. ZRE-ja nuk e ka përgatit tregun, nuk ka sjell më shumë konsumator, nuk ka sjell më shumë oferta, në mënyrë që biznesi vet me zgjedh me vullnetin e vet me dalë tregun e lirë. E kam thënë edhe më herët, edhe përmes ju, përsëris prapë, që kjo është një nxjerrje e dhunshme e 1300 bizneseve në tregun e lirë. Kërkesa jonë është te qeveria që të reflekton, mos kemë nevojë për me dalë në protesta, mos kemë nevojë që të vazhdojna me protesta, se nuk është dëshirë dhe vullnet i biznesit më marrë me protestat. Mirë po detyrohet si rezultat i ofertave që po shkojnë prej 200 deri në 400% më shumë se sa që kanë pas deri më sot. Protesta do të jetë nesër prej orës 11 deri në orën 12. I ftojmë të gjithë anëtarët të cilët janë anëtarë tonë, dhomave, sektorëve të ndryshëm, shoqata të ndryshëm, po edhe ata që nuk janë, se të gjithë prekën. I ftojmë të gjithë ata që prekën, që të na bashkangjiten për të mirën e ekonomisë së vendit, për mbrojtjen e qytetarëve të Republikës Kosovës, për shkak se në fund qytetari i Republikës Kosovës ka me pagu si konsumator çmimin e kësaj rritje. E thanë edhe kolegë që janë duke u prek bizneset nga kjo rritje. Efektet e para kanë filluar me ndi, kemi edhe biznese që u mbyll, kemi edhe biznese që kanë filluar me riorganizu, kanë filluar me i liru punëtorët. Nuk është zgjidhje, ne e pam që 99% e bizneseve nuk kanë nënshkruar ende kontrata, as me Kekun, po as me Keskun, është numër ekstrem i vogël që kanë nënshkruar kontrata. Dhe kjo më së miri e tregon atë protestën e bizneseve ndaj kësaj kërkese për me dalë në tregun e lirë. Ftojmë ZRE-n që të reflektoj, ftojmë qeverinë e Republikës Kosovës që të reflektoj, që na jepet mundësia edhe për një fazë të tranzicionit. Ky vendim i ka çrregullu bizneset, ja ka çrregullu planin investiv, ja ka çrregullu komplet planin financiar. Asnjë biznes nuk është kundër daljes në treg lirë, asnjë biznes nuk është kundër ZRE-s ose institucioneve.
ne e kemi një kërkesë të vetme. Ana një fazë të tranzicionit që të përgatitet tregu, të përgatitet një paketë që mundson biznesit me investu në panela solare, në bateri, të eliminohen kufizimet që ekzistojnë sot për ato biznese që prodhojnë energji për paneleve solare dhe biznesi sipas planit, sipas mundësive, fillon me kalu në tregun e lirë, që do të ketë më shumë oferta dhe më shumë mundësi për me zgjidhje shme më të lirë se sa që e ka sot. Shiko, protestat nuk do ndalen. Kjo na ka mjeti i fundit, ne kemi kërku me dialog, kemi ofru studime, kemi ofru bashkëpunim, kemi ofru partneritet që të gjithë së bashku të gjejmë rrugën për me kriju atë fazën e tranzicionit, një plan të fazës e tranzicionit. Prap theksoj që desët nuk ka pas, ne shpresojmë që të ketë reflektim këto ditë nga Qeveria e Republikës Kosovës, se po lidhet me pyetjen paraprake. Keku është i vetëdijshëm që 60 ditë ka me të furnizu, mirë po mbas 60 ditë ati, si me thoni, pushon obligimi ligjor me të furnizu. Edhe më pas të ne është çështja e bizneset se si do të gjindën me ofertues tjerë. Por protestat do të vazhdojnë, edhe kam frikë që do të shkojnë duke u bë më tashpra, se sa që kanë qenë tash. Se ju lodh edhe bizneset. Ju lodh bizneset, ju lodh edhe punëtorët, nuk është e lehtë, se çdo punëtor e ka një obligim financiar, e ka një familje që mban, 143 familje. 143.000, më falë. Familje janë, pyetje. Kështu që nuk është, biznesi është para sfidës ndoshta më të madhe prej vitit 99. Sot. E para, ministria, ose ministria, ma konkretisht, që mos ta personalizojmë, gjatë vitit 2024, një vit na ka majtën pezë me ligjin për energji. Dhe ne kemi pas pritje se do të shkon ligjit, do të aprovohet në kuvend, dhe më pas do të ulëm për ta përgatit biznesin me dalë në tregun e lirë. Ne, e dyta, asnjëherë nuk është diskutu prej askujt që me një qershor do dalim tregun e lirë. Hera e parë, njoftimi në media ka dalë në fillim të marsit. Asnjëherë s'na është kërku prej ministrisë kompetente të ekonomisë apo ZRE-s që të kemë një takim me fillu me bisedu me bizneset apo me pyet bizneset se kur janë të gatshëm për me dalë në tregun e lirë, apo që të përgatiten për me dalë në tregun e lirë. Po. Dhe situata me Kekun ta dëshmon më së miri se sa kanë qenë serioz institucionet tona me përgatitjen e tregut të lirë. Në momentin e fundit e kanë obligu me përgatit departamentin edhe me fillu mi furnizu bizneset. Numri i licencumve, merrni dhona zyrtare, i keni 3 kompani, që janë licencu 4 ditë para se me dalë treg lirë. Me 25-6 e keni licencimin e tyre. Kjo ta tregon se sa kanë qenë serioz me përgatit tregun. Se së pari përgatitet tregu dhe më pas përgatitet biznesi. E jo biznesi te ne tregu. Se biznesi dhe në treg, jo tregu te biznesi. Ne posa përfunduam një takim me zyrtarët e Kekut dhe pothuajse përgjigjet ishin jo të pritura mirë nga ne, për shkak se edhe mundësia ligjore ata nuk i lejon ndryshe, por të gjitha këto pakënaqësi, të cilat bizneset i kanë shprehë gjatë muajve të fundit, këto do të shprehen nesër në protestën e cila do të organizohet, dhe kjo protest besoj dhe shpresoj që do të jetë protestë për të kthyer vëmendjen tek publiku, tek ZRE-ja dhe institucionet e shtetit Kosovës se 1300 biznese vërtet janë hall. Janë hall të madh edhe 143.000 familje që janë punësuar këtu. Do të jenë hall edhe 1.600.000 konsumatorë, të cilët do t'ju shtrajtohen tërë shërbimet dhe konsumi i tyre. Në kohën kur sot ne jemi duke diskutuar, bizneset e Kosovës janë duke punuar, duke prodhuar, duke kryer shërbimet dhe aktivitetet e veta të përditshme, por janë duke u përgatitur për ditën e nesërme. Nesër do të jetë një protestë shumë e madhe, pjesëmarrja do të jetë shumë e madhe e bizneseve. Pritet që
të kemi një pjesëmarrje nga punëtorët, nga pronarët, menaxherët e kompanive dhe i ftoj këtu të gjitha bizneset e Kosovës që të solidarizohen me këto 1300 biznese. Sepse bizneset në formë direkte dhe indirekte të tjera do të preken nga ky vendim. Ashtu si do të preken edhe vetë konsumatorët. E vetmja kërkesë mbetet e gjithë neve që qeveria e vendit të reflektoj në ZRE dhe ZRE-ja të merr një vendim që vendimi të shtyhet për një vit. Dhe kështu bizneset të vazhdojnë punën e vetë në çmim i cili ka qenë më herët dhe askush nuk është kundër çmimit sa është në tregun e lirë, por askush nuk është i gatshëm për moment të merr vetëm nga një ofertues dhe ky nuk është treg i lirë, po është monopol. Ne ishim takim me Kekun dhe u informuam se nga 1300 biznese, vetëm 3 biznese kanë arrit marrëveshje si për shtyne me Kekun gjatë kësaj kohe, do të thonë që 99% e bizneseve nuk kanë arrit marrëveshje sepse nuk janë të kënaqur dhe e dinë pasojat e kësaj marrëveshje. Nëse arrin marrëveshje, në mënyrë automatike do të marrin çmimet e tregut që janë të paparashikueshme, mund të jenë 150, mund të jenë edhe 550, mund të jenë edhe 1000, do të thonë që është një diçka e jashtëzakonshme dhe na ftojmë qytetarët së pari, se cilët do të jenë të afektuar më së shumti të Republikës Kosovës, që punëtorët dhe bizneset që nesër të gjithë të dalim në shesh dhe të protestojmë për këtë veprim të shpejt. Të gjitha të bizneset, planifikimet i kanë bërë për këtë vit dhe nuk e kanë llogaritë se do të kenë këtë rritje të çmimit, sepse as nuk e dinë se çfarë çmimi do të marrin në fund të çdo muaji, për shkak se do të jetë me çmim tregut, do të thonë është i paparashikuar dhe çmimet pastaj do të hypin në qiell, edhe domet do të jenë të mëdha, kështu pasojat do të jenë thjesht paparashikueshme. Për mu në takimin me Kekun keni informat befasuese. Për shembull, ju si media edhe në portalet gjithkund është publikuar që dikun 5-16 biznese kanë nënshkruar marrëveshje, kontratat. Sot na informu vetëm për 3. Ka ish jo korrekt me mbyll ose me mshef dhonat të cilat ndikojnë pasandej në realitetin asaj që ne. Kështu që i bashkohem gjithë parafosëve që nesër mirë është se ne jemi për të mirën e biznesit. Nesër mirë është që dalin sa më shumë për mujtë që ne me ndiku në shtyrjen e kësaj që po kërkojmë për një vjet